Ku vendi i Kosovës nuk filloi punimet sot ashtu siç kishte paralajmëruar, me pikën e parë të rendit të ditës, votimin e propozim rezolutës nga debati parlamentar lidhur me angazhimet e presidentit të Kosovës për përfshirjen e shkëmbimit të territoreve apo korrigjim të kufijve në dialogun në mes të Kosovës dhe Serbisë. Kjo pikë u hoq nga rendi i ditës pas konsultimit të grupeve parlamentare. Këtë konfirmoi deputeti i LDK-s Armen Zemaj. Rezoluta nuk është tërhequr, rezoluta është larguar vetëm nga rendi i ditës dhe shumë shpejt me një konkludim të përbashkët, mbi të gjitha të sponsorizuesve dhe deputetëve në nënshkrues, por edhe një dakordimi ditor kur të gjithë deputetet e Republikës së Kosovës do të jenë të pranishëm gjatë kësaj faze javore, rezoluta të vije për votim. Mbi të gjitha prapo insistojmë që ta kemi një mirëkuptim, një konsenzus, i cili është i domosdoshëm, por duke ruajtur edhe arsyeshmërinë. Pavarësisht se dy partitë opozitare, LDK dhe Vetëvendosja, morën pjesë në fillimin e seancës duke e bërë korumin, pas disa minutash e lëshuan sallën. Kuvendi vazhdoi me shqyrtimin e projektligjeve të tjera të ati për referendumin, i cili doli të jetë problematik dhe vetëm pas votimit të katërt arriti të kaloj. Nisma për ligjin për referendum u arsyetua nga deputeti PSD-s Faton Topalli. Ligji për referendum është një instrument i cili bën të mundshëm implementimin e vullnetit qytetarëve të vetëdijshëm e aktiv, qytetarëve të cilët me nënshkrimin dhe votën e tyre insistojnë, angazhohen për ta bërë vullnetin e tyre realitet. Referendumi është një instrument të shkëlqyer edhe për partitë opozitare të cilat mund të kenë ide të shkëlqyera, por në mungesë numrave si pakicë nuk mund të implementojnë idetë e tyre. Pra, referendumi, thënë shkurt, është aja e demokracisë. E drejta e referendumit është e drejtë e paraparë me Kushtetutën e Republikës Kosovës, ndeni 65.3. Ky projekt ligj u përkra nga grupi parlamentari PDK-s, IAK-s dhe i Nismës Socialdemokrate. Situatë njëjtë ndodhi edhe me shqyrtimin e projekt ligjit për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit për festat zyrtare në Republikën e Kosovës. Komunitetet në Kosovë kërkuan shtimin e dy datave në kalendarin e festave zyrtare. Pas votimit për herë të pestë, kuvendi me 55 vota për miratoi në panim këtë projekt ligj. Kuvendi me 57 vota për miratoi edhe propozim rezolutën nga debati parlamentar në lidhje me shtesat e fëmijëve. Kuvendi Republikës së Kosovës i kërkon qeverisë së Republikës së Kosovës të hartoj dhe zbatoj sa më parë legjislacionin për ndarje të shtesave për fëmijë në Republikën e Kosovës. Nën 2, ndarja shtesave për fëmijë të filloj gjatë vitit 2019, nën 3, shuma mujore e shtesave për fëmijë duhet të kategorizohet duke marë parasysh kriteret për kocë, duke përfshirë të hyrat familjare, punësimin e prindërve dhe moshën e fëmijëve. Ndër të tjera, kuvendi miratoi në parim projekt ligjin për mbrojtjen e ajrit nga ndotja, projekt ligjin për të drejtën ndërkombëtare private, projekt ligjin për eficiencë të energjisë, projekt ligjin për produktet të ndërtimit dhe disa propozim vendime të tjera.